Kryeministri Edi Rama ka zyrtarizuar para mbledhjes së grupit parlamentar socialist marrëveshjen me demokratët për reformën në drejtësi, një reformë që sipas tij nuk ka alternativë tjetër veç se realizimit. Në drejtësi do bëhet ose do bëhet. Në mbledhjen me dyert të mbyllura, kreu socialist ka propozuar deputeten Valentina Leskaj si nën kryetare e kuvendit të Shqipërisë pas largimit nga kjo detyre kreu të PBDN-s Vangjel Dule. Votimi i Leskajt pritet të zhvillohet të njëjtë në seancë plenare, po ashtu kryeministri Edi Rama ka njoftuar edhe mbledhjen e asamblesë kombëtare në 18 korrik, por rizgjedhjen e strukturave të Partisë Socialiste. Pritet që në asamble të propozohen edhe ndryshimet në statut, sipas të cilave në rast fitoreje të zgjedhjeve nuk do të ketë votim por rikonfirmim të mandatit të kreut të partisë. Përballë debatit dhe kundërshtimit të ligjit për arsimin e lartë, Rama u ka kërkuar deputetëve mbështetje në komisione dhe kuvend me vot për reformën.